Qendra Klinike Universitare e Kosovës ka anuluar konkurset e shpallura dhe ato që kanë qenë në proces, përfshirë edhe konkursin për psikolog klinik. Kjo erdhi pas një reagimi e proteste nga specialistët e psikologjisë klinike dhe do të thotë kërkesat e tyre më në fund janë dëgjuar dhe për na treguar më shumë për gjithë këtë rrugtim dhe këtë triumf le të themi të drejtësisë. Unë kam në studio Visar Sadikun dhe Imri Zabelin, të dy janë specialistë të psikologjisë klinike. Përshëndetje dhe mirë se na keni ardhur. Përshëndetje, mirë si gjetëm. Unë nisa pra me krye lajmin ai që është anuluar konkursi gjatë ditës së djeshme dhe sot mund të jeni më të relaksuar pas disa ditëve që kanë qenë me të drejtën e juaj të rënda, le të themi, për juve dhe për punën edhe për kontributin edhe mundin që i keni dhënë për këtë profesion. Por le të nisim në mënyrë kronologjike, se si erdhi deri tek këto ditë. Mediana realisht ne ndjehemi më të relaksuar pas lajmit që konkursi është anuluar. Ne nuk kemi qëllimet tona nuk kanë qenë të bëhet ndoshta të ndërhyjmë në procedurat e të tjera, mirë po me qëllimi është të kërkojmë drejtësinë që të vihet në vend. Parimisht ky ka qenë një konkurs i cili është hapur në bazë të nevojave dhe dihet që nevojat e SHSK-s janë të evidentuara që ka nevojë për psikolog klinik në klinikat e SHSK-s. Dhe aktualisht ne kemi një numër të kolegëve të cilët vetëm e kryjnë punën e psikologut klinik, të cilët e bëjnë një punë të mrekullueshme dhe që janë brenda institutit të SHSK-s vite më parë. Ndërkohë është hapur edhe specializimi i psikologjisë klinike duke filluar nga viti 2013 dhe unë dhe Imriu, kolegu, kemi pas fatin që të jemi pjesë e këtij specializimi dhe kemi përfunduar programin specialistik në vitin 2017. Premtimet një pasnjëshme për të sistemuar kanë qenë ato të cilat neve na kanë mbajtur me shpresën se një ditë edhe ne do të jemi pjesë e ofrimit të shërbimeve, veçanërisht në një sistem terciar siç është edhe SHSK-ja. Mirë po, këto premtime nuk u realizuan dhe ne duke pas parasysh që në bazë të legjislaturës, domethënë është e kuptueshme që ne nuk kemi mjek pas specializime brenda SHSK-s. Ne mendojmë që kemi përparësi që të jemi kandidat potencial për të aplikuar në pozita të cilat ofrohen për psikolog klinik, konkretisht specialist të psikologjisë klinike brenda SHSK-s. Kemi menduar dhe jemi ndjerë se është bëhe pa drejt me rastin e hapjes së konkursit për shkak se aty ka qenë e specifikuar vetëm psikolog klinik, përderisa aktualisht ne kemi specialistë të psikologjisë klinike të cilët nuk janë akoma të sistemuar. Dhe me këtë rast e kemi pa të nevojshme që të intervenohet në mënyrë që të revidohet konkursi. Intervenimi ose ndoshta përpjekjet për të ndryshuar këtë lloj komunikate të shpalljes së konkursit janë bërë së bashku me kolegët. Konkursi është revidu duke u plotësuar vetëm pjesa e futjes së specialistit të psikologjisë klinike dhe psikologut klinik. Mirë po, realisht kjo nuk i zgjidhi kërkesat tona. Dhe për këtë arsye ne kemi vazhduar deri më tutje që të bëhet anulimi i konkursit dhe mendojmë që konkursi është shpallur në një kohë të papërshtatshme sepse ishin edhe fushatat zgjedhore. Dhe për këtë arsye kemi pas dëshirë që konkursi të anulohet dhe të trajtohet si i tillë, të vazhdohet me aplikime procedurave në një moment më të përshtatshëm, në të cilat besoj që të drejtat tona do të vijnë në pa. Duhet gjithmonë të bëhet të qartë që ne nuk kemi duke lobuar për bazat tona personale. Mirë po është të rëndësishme që të lobohet në mënyrë që të fuqizohet roli i psikologut brenda shtetit të Kosovës, për shkak se ato politikat të cilat i lanë pas nuk na krijuan hapësira për me ofruar shërbime shumë cilësore ose për na promovuar matutje apo për të hapur programe të reja në të cilat sigurisht psikologët e tjerë do të kishin pas mundësi me përfituar dhe me pas fatin të jenë pjesëtar të një programi specialistik siç kemi qenë unë dhe Imriu. Dhe me këtë rast edhe është, domethënë tashi që është anuluar konkursi, mbesim me shpresë që të hapet sigurisht duke u dhënë përparësi të gjithë psikologëve të cilët janë të përgatitur për të ofruar shërbime. Tani duhet të bëhet e qartë një pikë që është e rëndësishme. Natyrisht në mungesë të profileve specialistike të gjithë psikologët kanë të drejtë që të jenë kandidat potencial të ofrojnë shërbime brenda SHSK-s. Mirë po për shkak të përgatitjes specialistike, përparësi kanë ata të cilët vetëm e kanë, domethënë, këtë pjesë për shkak se ne gjatë programit specialistik ne jemi mbështetur nga Ministria e Shëndetësisë dhe kemi ofruar kontributin brenda SHSK-s. Dhe kjo është diçka e veçantë që për 3 vite na ka mbështetur vazhdimisht që ne të jemi të gatshëm dhe të ofrojmë këto shërbime. Imri, gjithashtu më qenë se Visari vetë se na rumbullaksoi, le të themi pak a shumë atë
pjesën e kërkesave dhe të dritave që cilat ju i keni kërkuar. Ka pasur pika të tjera në cilat ju jeni referu gjatë le themi protestës së juaj, keni pasur frikë se mund të ketë nepotizëm apo mund të ketë emra të cilat vetë se janë planuar dhe më pastaj shpallën konkurset që ndodh shpesh fatkeqësisht në vendin tonë. Prakisht në protesta nuk ka qenë zgjidhja jonë, ka qenë më shumë imponimi që nuk ka bo. Ne kemi pas një sër komunikime, sidomos me shkresa, me SHSU-kën dhe drejturin e QG-kës. Ajo cila nuk ka ndodhur, nuk ka ndodhur në mirëkuptim i plot mbi kërkesat tona. Na kemi kërkuar që të respektuan standardet për konkursin si që janë dikë edhe më herët, nga se më herët është cekur se specialist psikologjisë klinikë, kërkuan specialist psikologjisë klinike, dësa neve nga befasoj që këtë radhë bane një mix, këtë konkurs, ku fillimisht e hapën në konkursin vetëm për psikolog klinik, bile dhe përshkrimi ka qenë shumë interesant, mos ka qenë përshkrim vetëm fakulteti, që nuk e këshum pa më herët. Ne kërkuam, bëm shkresa, mundum të arsyetojmë se mirë po nuk pat mirë kuptim, bile pat një rezistencë, na nuk më shumë me kuptu që ka pëndodhë, pëso është rezistencë ashtu, edhe erderit të protesta. Protesta nuk është që në e pelqim, po ne ju na imponu. Ka qenë le themi si arma e fundit me cilën arma e fundit dhe sa dikush nuk në ndëgja në mënyrët cilat ne i parapëlqim. Se ne kemi bo shkresa, kemi të kërku takime. Madje dhe bordit kemi kërku që të rishqyrtan. Dhe bilione shkresën e fundit që dorëzum, akoma nuk morë në i përgjigje. Që kjo shqicin jo edhe kujdesim jaftushëm në raport me komunikimin me qytetarët. Na fundit jem qytetarët i vendi, edhe në këtë aspekt më protesta ka qenë e fundit. A kem pas shqetësimet i kriju në ata, ose dyshimet, nëse ata që kë rezistuan me gjdo kusht, edhe insistani me gjdo kusht që kjo konkurs me shku për tutje. Edhe kjo dhe më ingritë shqetësimet tu nëse kjo konkurs vërtet mund të jetë i lidhur me ndonjë aspekt nepotist, të cilën edhe kemi hedhë dyshime, po ajo që është e mirë dhe më që ma në fund SHSU-këja vendosi dhe anuloj këtë konkurs. Edhe se tani shpresojmë shumë që tutje do trajtojmë në mënyrë të drejtë dhe do të jepet mundësi edhe më që të respektuan standardet profesionale në këtë aspekt. Në kuptoj. Ndërkohë gjatë këtyre ditëve keni pasur mundësi, apo ju ka kontaktuar dikush, ju ka konsultuar dikush, apo ju i keni pasur vetëm ndoshta mediat, apo dhe profilet e juaja sociale për të shprehur? Them të drejtën, ne kemi qenë të interesuar për të bërë një zgjidhje, sa më të përshtatshme duke përdorur komunikimin si mjet se nëse në një gjë jemi të mirë, ajo është komunikimi. Mirë, po nuk ka pas asnjë përpjekje për të ballafaquar në aspektin e, për me kriju një situatë në të cilën ne mirë kuptohemi me njëri tjetrin. Pavarësisht përpjekjeve të shumta që ne të takohemi konkretisht me zyrtarët vendimarrës brenda SHSK-s, ne jemi injoruar në vazhdimsi. Dhe alternativa e vetme ka qenë që në mungesë të interesimit për komunikuar me neve, atëherë na të bëjmë një mesazh të cilin ne do ta bëjmë të hapur dhe që ta lexojnë të gjithë. Dhe mesazhi ka qenë specialistët e papunë dhe të anulohet konkurset e fushatës. Për shkak se si të tilla, kemi konsideruar që mund të kemë pasur implikime politike, ne nuk jemi në gjendje ta drejtojmë gishtin tek një ose tjetra parti apo një ose tjetri individ, mirë po është e rëndësishme të kuptohet që një rezistencë e tillë siç e potencoi dhe kolegu Imri, i ngriste dyshimet se është e mundshme që këtu ka diçka që po ndodh mbrapa. Dhe nuk është diçka për hir të parë që ndoshta e afekton rolin dhe pozitën e psikologut brenda Republikës së Kosovës. Për shkak se ju lutem ta shikojmë nga një perspektivë situatën. Ne jemi një vend i cili akoma matutje nuk është dalë nga të gjitha vështirësitë të cilat i kemi të trashëguara ndoshta që 2 dekadat e fundit. Ky tranzicion i madh shoqëror nga klasa e parë, domethënë në një vend ku
ekspozohemi me kultura që na vijnë nga jashtë, nuk ka zënë vend akoma në jetën tonë të përditshme. Dhe dita ditës shohim fenomene të reja të cilat po na afektojnë ndoshta deri në thelb të familjes, siç është edhe bullizmi, ndoshta vështirësitë në aspektin e përshtatjes, mënyra se si kjo subkulturë është duke ndikuar në familjet tona dhe çfarë shohim, të gjitha këto reflektohen në ambientet ku personat ose të rinjët marrin shërbime dhe një nga ato mund të jetë shkolla. Sa psikologë në përshkolla e kemi në Kosovë? Domethënë ne kemi një psikolog i cili mbulon 2 deri në 3 shkolla. Tash paramendojmë efektivitetin e këtij psikologu, që do të thotë roli i psikologut, klinik, shkollor, këshillues, gjithmonë vetëm është denigruar. Në kuptimin që nuk janë kriju hapësira, në të cilat këta munden me qenë profesionistë të shkëlqyer në mënyrë që të ngritet vetëdijësimi dhe ndërkohë që të ngritet edhe jeta ose aspekti kualitativ i jetës emocionale të qytetarëve. Dhe kjo është qëllimi, do thotë jemi munduar që të ketë mos ketë ngjyrime personale. Mirë, për ndërkohë që do të jetë një lobim i cili do të vazhdojë akoma më tutje edhe për çështje të tjera, të cilat lidhen me aspektin dhe me rolin e psikologut brenda Kosovës. Pas vendimit për anulimin e konkursit është dhënë ndonjë arsye se pse po anulohet apo thjesht është bërë e ditur se po anulohet? Më fal, do të shëshim. Në mbrëm, domethënë ka qenë vonë kur është dhënë lajmi dhe tekstualisht ndërlidhet ose kanë arsyetuar me disa procedura që i obligon me apele Ministria e Administratës për shtetin lokal. Dhe nuk kemë, zyrtarisht nuk kemë marrë, kryesisht kanë qenë informata që kanë ardhur, janë publikuar në media, por nuk kemë marrë në përgjigje zyrtare. Kjo ka qenë, mirë po ja që jemi gëzu që është në angazhim për të respektu standardet, me cila standardet duhet të gjithë të ndihemi mirë, nga se në këtë mënyrë do të promovohet dhe do të avancohet edhe shërbimi psikologut klinik. Ne kemi qenë të pakënaqur me reagimin që është bërë nga SHSUK-ja, ku thotë se kjo pozita e hapur në konsultim me nevojat e klinikës. Është në rregull që klinika mund të ketë nevojë për psikolog, mirë po asnjëherë nuk mund të hudhet poshtë një profil i cili ndoshta ka 3 vjet më tepër domethënë vite përvojë dhe kualifikuese. Kështu që për këtë arsye ne nuk mund të hidhemi poshtë në krahas me ndonjë situata në të cilat mund të aplikojnë vetëm psikologët, të cilët aktualisht ndoshta mund të ishte e kundërta. Prandaj, dhe kjo ishte çështja e cila neve na ka nxitur akoma më tutje që bëjmë reagimin. Gjithmonë duhet potencuar, jo për shkak të çështjeve personale dhe në mungesë të specialistëve, SHSUK-ja duhet t'i hap dyert edhe për psikologët klinik të licencuar. Mirë, por duke pas parasysh të gjitha këto rrethanat, është e drejtë që të jemi kandidatët potencial për vendet e hapura. Çka tutje? Çka presin tutje? Tani tutje ne presim shumë që ky të jetë një lloj mesazhi të cilin SHSUK-ja ka pranuar nga reagimet të cilat ne kemi bërë deri më tani dhe shpresojmë që do të bëhet një lloj vetëdijësimi në kuadër të ndoshta programit vendimarrës ose bordit vendimarrës që ne nuk do të tërhiqemi deri në realizim të së drejtave tona. Jemi shumë të lumtur që ky konkurs ka hasë në derën ku duhet dhe në realisht, me thonë, reagimi jon është pranuar për shkak se ata duhet të marrin një mesazh të qartë se ne do të vazhdojmë me përpjekje. Anulimi i konkursit nuk do të thotë ndaljen e protestave tona. Ne nuk do të ndalemi deri në realizimin e qëllimeve të cilat ne ndjejmë që na mbështesin, na përkasin neve dhe të gjithë psikologët e Kosovës si komunitet. Keni qenë bashkuar në këto ditë? Në diçka ne kemi përfunduar specializimin tash në 3 vite. Edhe është në aspektin ligjor Ministria e Shëndetësisë e cila ka ofruar këtë specializim obligohet që shpenzimet e bona për të ofruar këtë shkollim pas përfundimit të shkollimit shërbimit që ofrojë qytetarëve. Ne që 3 vite kemi përfunduar specializimin dhe presim dhe ky proces i punësimit tonë vetë se zhagitet, kur e dim që nevojat janë të mëdha, mo kemi nevoja në të gjitha nivelet shëndetësore, institucione shëndetësore, dhe zhagitja është vërtet e pa kuptim. Dhe përkundër asaj që na kemi kërkuar vazhdimsi që të ndodhë përshpejtohet ky proces nuk është përshpejtuar dhe ka qenë jashtëzakonisht i ngadalshëm. Tutje, ne reagimi jonë do t'jetë në shpresojmë që komunikimi t'jetë efektiv, mos kemi nevojë të jemi në protesta, por nëse
ndodhni një reagim i tillë, atëherë me siguri do më Ju do ta vazhdojnë sigurisht kërkesat e juaja deri në realizim si shta Visari, deri në realizim të plotë të tyre. Dhe, mirë po, duhet të përmendet diçka. Nëse jeni duke na parë, mos e telefononi Imrin edhe për disa minuta. një sekond. Si duhet. Mirë, dhe që nështë ta veç me mbyllë. Kështu, do të thonë, ne kemi pas një situatë të ngjashme vitin e kaluar, në të cilën është bërë një reagim, do të thotë përsëri në hapur 3 konkurse do të thonë 3 pozita për psikolog brenda SHK-s dhe reagimet e njëjta ka qenë nga ana ynë për shkak se kanë qenë vetëm për psikolog klinik dhe ndërkohë është reviduar konkursi për të hapur për specialist. Kemi shpresuar që ky ka qenë një mësim i mirë për SHK-n sepse me reagimin e parë padyshim që do të bëhet edhe reagimi i dytë në momentin kur kemi rrethana të tilla, mirë po si duket nuk ishte e tillë dhe kjo akoma më tutje ngriste potenciali që ndoshta kjo mund të jetë një çështje fushatës. Ne nuk kemi pas dëshirë me leju që këtë ngjyrime politike, sepse ne si profesionist mendor jemi shumë apolitik në këtë aspekt dhe mirëqenia e qytetarit e Kosovës, mirëqenia mendore, shëndeti mendor është roli ynë, pikërisht prioriteti dhe nuk duhet të merremi me gjëra të tjera dhe duke u friksuar nga kjo çështje sepse ne po friksohemi që të mos kemi ndasi ose klanizime brenda komunitetit tonë sepse jemi një komunitet i vogël i cili duhet ta mbështesë njëri tjetrin. Dhe që na po mundohemi në vazhdimsi që të krijojmë kushte në të cilat ne i mbështesim një tjetrin dhe grupe të tjera dhe ne nuk do të ndalemi gjithmonë potencoj që jo vetëm në realizimin e kërkesave personale. Mirë po është e rëndësishme të hartohet një strategji një krijimi të vendit të punës, një treg i cili e bën absorbimin e psikologëve, për shkak se psikologu është i nevojshëm në të shumta institucioneve dhe në Kosovë aktualisht nuk shihet si rol i tillë. Dhe kjo përpjekje do të jetë një model se çka ka ndodhur deri më tani dhe ndoshta të gjitha ato përpjekje të cilat të tjerë i kanë bërë paraprakisht që ndoshta nuk kanë hasur një vesh të shurtër. Unë dhe Imriu ishim ata që publikisht të dëshmuam që në rast se ne nuk heqim dorë nga misioni, ne mund t'ja arrijmë atë. Kështu që bëj thirrje që domethënë të gjitha ata të cilët kanë hasur në vështirësi të tilla të mos dorëzohen për shkak se ne e dimë që ndoshta do të ketë një mundësi në të cilën ne mund të çarkullojmë në tregun e punës duke shmangur mekanizmat e punësimit të cilat neve na kanë përcjell viteve të fundit. Unë uroj që të mos keni nevojë të përballeni më me të tilla situata, por në ato raste kur është e nevojshme pra të vazhdoni të jeni kështu të zëshëm edhe të arrini qëllimin aty ku ju me të vërtetë e meritoni në bazë të edukimit edhe punës e kontributit që jepni në profesionin e juaj, profesionin e psikologjisë, siç e tham, jemi pothuajse në përfundim të 2019 dhe vazhdojnë të diskutohet roli edhe rëndësia e psikologut në për gjitha institucionet, si shkollore, si mjekësore, si gjitha, do thotë kur dije se çfarë rëndësie mund të ketë sidomos në këtë jetë dinamike, në këtë jetë kur jetës sociale bëjnë të vetën, është ai dyzimi se cilit vendi përkasim edhe si duhet ta vazhdojmë jetën, megjithatë ne kemi folur shumë herë për këto tema e gjithmonë ka e shumë për të folur. Unë vërtet jam e lumtur për këtë arritje të juaj të psikologëve klinik në përgjithësi. Shpresoj që takohemi prapë të flasim për të tjera suksese të juaja. Ishte kënaqësi të jemi juve. Ishte kënaqësi edhe për ne. Faleminderit.